Shtypni këtë pikë në shput dhe mbajeni për 2 minuta. Kjo fshehtësi ndërlidhet me akupunkturën tradicionale kineze dhe përdoret më shumë se 2000 vjet në vendet e lindjes për shërimin e shumë gjendjeve dhe sëmundjeve. Shumica e njerëzve nuk e din se shtypja e përditshme në pika të caktuara në trup mund t'i ndalojë shumë dhimbje dhe ndryshime të disponimit. Pos kësaj dhe ajo që është më e mirë nga gjithë kjo, në pyetje është teknika të cilën secili mund të aplikoj pa shpenzuar të holla dhe pa u lodhur. Provojeni dhe ju, me gishtin e madh, bëni presion në të dy shputat e këmbëve dhe do ta shihni sa shumë mund të ndryshojnë gjërat. Në pyetje është hapësira midis shputës dhe gishtit të dy të këmbës. Shtypeni dhe mbajeni për 2 minuta. E kjo mundet t'ju përmirësoj gjumin, tretjen, zbut ftohjen, largon dhimbjet e kokës dhe dhimbjet e dhëmbit, por edhe përmirëson punën e mushkrive dhe komplet sistemin kardiovaskular, sugjerojnë ekspertët për mjekësin alternative kineze. Ekziston edhe një pikë me stimulimin e së cilës mund të forconi furnizimin e mëlçis me gjak dhe kështu përmirësoni punën e saj në largimin e toksinave prej trupit. Kjo pikë gjendet në pjesën e brendshme të gjurit. Nëse nuk keni probleme të tjera, këtë pikë mund të përdorni për të hequr qafe stresin.